Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 15 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe zëvendës kryeministra Gërvalla kanë udhëtuar mbrëmë për në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kryeministri Kurti pritet të marrë pjesë në seancën e Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, e cila është thirrur nga presidenti serb dhe nga drejtori i zyrës për Kosovën Petar Petković. Temë diskutimi do të jetë gjendja në Kosovë, ndërka seanca fillon nga ora 21 sipas orës lokale të Kosovës. Pjesë e kësaj mbledhje do të jetë edhe shefja e UNMIK-ut në Kosovë. Vazhdojmë me lajmet të tjera. Kryetari Kuvendit Glauko Njufca ka bërë të ditur se në mungesë kuorumi, sot ka mbetur pa u votuar një mori marrëveshjesh ndërkombëtare. Po ashtu deputetët kanë dështuar që ta miratojnë rezolutën e propozuar nga Partia Demokratike e Kosovës për mes të cilës kërkoj anulimi vendimit për shtrejntimin e rrymës dhe heqja e blok tarifës. Ndërko deputetet e listës serbët, të cilët të paracitën në seancën e sotme në kuvend, për her të par pas më shumë se 5 muajsh, keshin një synim, mos djegjen e mandateve të tyre. Sa po registruan, ata lëshuan salën e kuvendit. Në anën tjetër, në mesin e pikave që do të diskutohen janë edhe themelimi Komisionit Hetimor për përgjegjësitë e Ministrisë së Drejtësisë në raport me zjarret e dyshimta në Institutin e Mjekësisë Ligjore, zhdukja e mostrave të Astrid Deharit, si dhe çdo veprim e mosveprim i Ministrisë që ka cënuar pavarësinë dhe përgjegjësitë ligjore të këtij instituti. E ndërko deputetet e partisë dhe pushtet dhe ata të opozitës kanë zhvilluar debat lidhur me ndryshimin e rendit të ditës për shqyrtimin e projektligjit për ratifikimin e marveshës ndërkomtare për pjesëmarin e Kosovës në programin e BES Evropa Digitale për periudën 2021-2027. Ky propozimi vetëvendosjes nuk është pranuan nga PDK dhe LDK. Në parim, diskutimi për mbështetjen e marveshjeve ndërkombëtare, deri më tani ka qenë që ne bashkarisht të kemi një konsenzus në të cilin 80 deputet mbështesin marveshjet ndërkombëtare. Prandaj, në argumentimin se janë 50 pika, një numër i konsiderueshëm i të cilave janë pika ose shqyrtimin e lexim të dytë ose shqyrtimin e lexim të parë, që si pas gjitha gjasave shumë vështirë do arrim të përfundojmë, 8 marveshjet ndërkomtare janë në pjesën e partë të ditës. Andaj e konsiderojmë edhe praktike e natyrisht edhe te për të rëndësishme përfshirjen e kësaj pike bashkë me 8 marveshjet tjera. Pra, miratimi këti kësaj marveshjes është mëse e kotë, sepse Kosova ka sankcione dhe pikërisht është e përjashtume edhe nga ky projekt. Andaj nuk e di pse duhet me dalë në votim sot në kuadrë të këti kuvendi, kjo marveshje kur Kosova nuk mund të jetë pjesë e këtij projekti kashtaren se shëmpro për komplet bashkimin Europian edhe për vendet e Balkanit përëndimur që aspirojnë të jenë pjesë e bashkimit Europian. Pra ju, si mazhorans, si qeveri, është mirë të fokusoni, të koncentroni që këto masa, këto sankcione të vëra nga bashkimi Europian të largohen sa më parë. Propozimi për plotësimin e rendit ditës është i palogjikshëm, sepse kemi në rënd ditë hiq më pak se 50 pika të rënd ditës e para. E dyta është i parësyshëm, sepse deputetet nuk e kam pa materialin dhe nuk kam pas qasje dhe kohë të shqyrtojnë. E treta është pa nevojshme, sepse dhe tjetë jo efektive. Ju e dini që Kosova është nën sankcionën nga bashkimi Europian. Kotë e miratojmë me procedurët përshpejtuar këtë marveshje, kur kjo s'ka mu zbatu. Një trend që lidh Prishtinën me aeroportin ndërkombëtar të Prishtinës në Slatin është projekti i radhës i Ministrisë së Infrastrukturës, i cili është aprovuar për financim nga Bashkimi Evropian, tha sot ministri Liburn Aliu. Ai njoftoi po ashtu se kanë nënshkruar kontratën për zgjerimin e rrugës që lidh Prishtinën me Mitrovicën. Aliu tha se ky është ndër projektet më të stërzgjatura që nga pas lufta, ndërka që foli edhe për financimin e këtij projekti. Përsa i përket projekteve që lidhen me qytetin e Prishtinës, po e kemi projektin e Hekurudhës,
pra nga Prishtina deri në aeroportin e Prishtinës, e që është linjë hekurudhore që sa po është aprovu, pra e kemi dhënë njoftimin në fundin e vitit që shkoj, është aprovu nga Bashkimi Evropian për financim, është një projekt që ne kemi shty që një kohë për një tren të lehtë si e lidh Prishtinën dhe aeroportin e që kalon në për fushë Kosovë dhe që mundëson shkarkimin e trafikut nga fushë Kosova në Prishtinë. Nga Lagja Dardania në fushë Kosovë, për rreth Hekurudhës të ndërtohet një rrugë e cila del te ETC-ja, që do ta shkarkonte në një mos të madhe çarkullimin e automjeteve nga fushë Kosova në Prishtinë dhe anasjelltas, për shkak se është një ngërç shumë i madh te Lagja Dardania aty, sidomos për të lëvizur në drejtim të Prishtinës, sepse janë vetëm dy mundësi, një është e shkolla dhe një është këtu te Baumarketi, ku mund të kthehesh për Prishtinë dhe aty shkaktohen kolonat të mëdha. Vazhdojmë me lajmet tjera. Parlamenti Evropian kërkon hetim të pavarur ndërkombëtar për parregullsitë raportuara gjatë zgjedhjeve në Serbi. Ndërkësh, nëse dëshmohet se autoritetet e Beogradit ishin të përfshira në manipulimin e rezultateve zgjedhore, të pezullohen fondet evropiane. Parlamenti Evropian ka miratuar rezolutën në përmjet të cilës kërkohet hetimi pavarur ndërkombëtar për parregullsitë raportuara gjatë zgjedhjeve në Serbi. Gjithashtu në përmjet të kësaj rezolute kërkohet që të pezullohen fondet evropiane nëse dëshmohet se autoritetet e Beogradit kanë qenë të përfshira në manipulimin e rezultateve zgjedhore. Parlamenti Evropian kërkoi gjithashtu që negociatat e antarësimit mes Beogradit e Brukselit të mos vazhdojnë pa reformat adekuate përfshirë adresimin e problemeve me procesin zgjedhor. Në rezolutën e miratuar në dritë të zgjedhjeve të cilat në Serbi u mbajtën më 17 dhjetor të vitit të kaluar, shprehet keqardhje për faktin se Serbia nuk ka siguruar zhvillimin e zgjedhjeve sipas standardeve dhe normave ndërkombëtare. Përmendet votimi i shtetasve nga vende tjera, sjellja e organizuar e votuesve, shlyerja e votuesve nga regjistri në disa raste, joshja e paligjshme e votuesve si dhe forma tjera të shkeljeve të parimeve të zgjedhjeve të lira. Në tekstin e rezolutës dënohet mungesa e pluralizmit politik gjatë procesit zgjedhor, favorizimi i partisë në pushtet nga ana e medjave, si dhe fushatat e dezinformimit, të cilat sipas tekstit pos medjave proqeveritare në Serbi, ishin përfshirë edhe struktura nga Rusia. Vendin e Shqipërisë mes kaosit, tensioneve, zhurmuesve, ka nisur sot seanca plenare nga një aksion me gjeste simbolike të deputetëve të opozitës. Flamur Noka, Dashnor Sula dhe Edi Paloka ishin protagonistë të disa veprimeve brenda dhe jashtë kuvendit, madje nuk kursyen as sharjet për Lulzim Bashën. Socialistët votuan gjithë rendin e ditës dhe rëzuan me votë çdo propozim që kishte bërë Basha. Veprimet e opozitës dominuan punimet e parlamentit. Ndryshe nga herët e kaluara, deputetët e përjashtuar nuk u përplasën me oficerët e gardës, por zgjodhën t'i spërkasin me miell, si simbolik të akuzave që kanë ngritur se qeveria e Ramës përfaqëson botën e errët të narkotrafikut. Ça preti, prisni ju që pijet kafe në parlament? Në parlamentin e narkoregjimit ka dy rrugë, o opozita bën betej, o pinë kokainat atyre të brënda. Brenda në parlament hynë shumë pak deputet të opozitës. Mes tyre kishin mbritur më herët se zakonisht, Lulzim Basha dhe mbështetësit e ti. Kryetari i Partisë Demokratike Zyrtare paraqiti në kuvend disa propozime për strategjinë e sigurisë kombëtare, por ajo shfarmori nga socialistët ishte refuzim me votë. 75 vota kundër, 9 pro, asnjë abstenim nuk miratohet. Pas kësi momenti, Basha dhe të tiju të larguan, por u përballën jashtë parlamentit me grupin tjetër të opozitës, që në ndrejtimin e Nokës e përsollën ish kryetarin e tyre me thirrje tradhtar. Dërsa grupi Lulzim Bashës tretej në skajet e oborit të kuvendit, Flamur Noka qëndroi në obor me të tjerët. Akti i radhës ishte goditja me vezë makinës së ministrit të brendshëm dhe makinës së sekretarit të përgjithshëm të kuvendit. Brenda sallës, socialistët votuan në pak minuta marrëveshjet ndërkombëtare që kishin në rendin e ditës. Përballë kishin Dashnor Sulën, që hithte në ajër kartmonedha euro të printuara, në shenjë proteste kundër ligjit që i hap rrugë lojrave online të fatit.
Akti më i fort ishte ai i Edi Palokës, që i vuri flakën librit rregullores që ndodhen në një nga bankat të deputetëve dhe hodhi në drejtim të Nikollës. Socialistët megjithatë votuan në nënrejnë e kartmonedave, zhurmuesve të opozitës, thirrjeve të dhurata çupit që të kthehej normaliteti. E vetmja tërheqje e socialistëve ishte shtyrja për një seancë tjetër e ligjit të lërave të fatit. Kur gjithçka mbaroi, flamurnoka dhe gazmend bardhi bën dy paralajmërime të reja. Nuk mund të ketë një falsitet në parlamentin e Shqipërisë përmes një normaliteti të rrem që në fakt nuk ekziston sa kohë shkelet rregulloria. Tani po ju them, pas 20 shkurtit do të shihni një hap tjetër të opozitës edhe në këtë narko parlamentin. Policia e rajonit të Gjakovës ka arrestuar dy të dyshuar lidhur me vjedhjen e 5 veturave në Gjakovë. Sipas njoftimit të policisë, ata dyshohet se fillimisht kanë shkaktuar vet aksident me njërën nga veturat e vjedhura dhe pastaj e kanë braktisur atë. Dy të dyshuarit me vendim të prokurorit janë dërguar në mbajtje, thuhet në njoftim. Në anën tjetër, policia ka konfiskuar rreth 2000 euro të falsifikuara në tre raste të ndara. Rasti i parë ka ndodhur në rrugën Agim Ramadani në Prishtinë, ku një menaxhere e një banke ka njoftuar se në bankomatin e tyre janë deponuar rreth 900 euro që dyshohet se janë të falsifikuara. Ndërka që dy rastet e tjera ka ndodhur në Fush Kosovë dhe në Gjilan, që lidhen po ashtu me deponimin e parave false në përmes bankomateve. Ministri i Kulturës Hajrulla Çeku bashkë me nën kryetaren e kuvendit Saranda Bogujevci dhe me antaren e gratë për vetëvendosje kanë vizituar familjen e ikonës së muzikës shqipe Nexhmie Pagarusha. Vizita është realizuar në përvjetorin e 4 të shkuarjes në hamshim të artistës. Ata u pritën nga familjarët e saj. Bashkë e kujtuan figurën e shquar të saj, veprimtarin dhe dashurin që kishte për muzikën dhe krimtarin artistike që la pas. Autoritetet zgjedhore në Rusi ja kanë pamundësuar sfiduesit të presidentit Putin, Boris Nadezhdin, pjesëmarrje në zgjedhjet e marsit, duke thënë se 15% e nënshkrimeve të deponuara janë të pavlefshme. Nadezhdin ka thënë se vendimin do të apelojë në Gjykatën Supreme. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në Rusi e ka refuzuar kandidaturën e kandidatit të Partisë Iniciativa Qytetare Boris Nadezhdin për zgjedhjet presidenciale të muajit të ardhshëm. Më shumë se 15% e nënshkrimeve që i ka deponuar Nadezhdin janë me të meta, kanë pretenduar autoritetet zgjedhore. Komisioni Qendror Zgjedhor ka thënë se nga 105.000 nënshkrimet e siguruara nga Nadezhdin, më shumë se 9.000 ishin të pavlefshme, ndërsa kanë cituar arsye të ndryshme për pavlefshmërinë e tyre. Me zhvleftësimin e këtyre nënshkrimeve, kandidatit të mundshëm Boris Nadezhdin i kanë mbetur vetëm pak më shumë se 95.000 nënshkrime nga 100.000 sa duhet pasur për të regjistruar si kandidat për president. Nadezhdin, duke refuzuar dorëzimin në rrjetet sociale, ka thënë se vendimin e autoriteteve zgjedhore do ta sfidon në Gjykatën Supreme, ndërsa vendimi do të merret të shtunën. Zgjedhjet presidenciale në Rusi do të mbahen nga 15 deri 17 mars, edhe pse rezultati i tyre nuk vihet në dyshim, pasi në garë janë vetëm kandidatët e pranueshëm për Kremlinin. Përveç Vladimir Putinit, kandidat janë edhe lideri nacionalist Leonid Slutski, zëvendëskryetari i parlamentit Vladislav Davankov dhe komunisti Nikolaj Karitinov, partit e të cileve gjerësisht i kanë përkrahur politikat e Kremlinit dhe asnjë nga këta nuk shihet si ndonjë sfidues i vërtet i Putinit. Të nderuar shikues, ndoqët lajmet në RTK, bashkë me ekipin realizues ju falenderojmë për konë që ndatë me ne, mirupafshim.